Shëtiti pak në përfush të qeles, deri te pallati qeveritar, për mu shpi një fije kamsh. Pastaj, u kthy mrapa dhe u nis shpejt e shpejt ka shtëpia. Sa rahi rrezën e ders, ndëgjoi një krisëm të vrapshëm pa shmangshëm nëpër shkalla druni. Zakonisht, zoja e shtëpisë e bante pak me prit masdere. Mramja mirë, përshëndeti të i hy kur u qel dera. Mirë se vjen, përgjigji gruaja. Do dausu, me shiku më tërë, se zani i saj nat ishte disi ndryshe prej netëve tjera, por si bani asnjë pyetje. Jo ngjit ngadalë shkallëve. Në maje, zoja e shtëpisë, që vinte mrapa, tha me za të dridhun: "Është një malsor në odë të zjarmit që të pret." Ai ngeli i çuditur. "Një malsor? Në këtë orë? Çka do më thanë?" U hollka oda e zjarmit me shpirt të tronditun. Njohti me njëherë njeriun. Ishte një mik i shtëpisë tyne. "Çka është zani lumiku?" pyeti me shqetësim. Malsori përgjigji me zat ult të i shtri dorën. "Kjo është vetë, e tjetër e keqe mos gjetë. Zeka ka vdek." Fejtejt e anëmiqt e vjetër tyne ja kishin vra vllain atë ditë në mëngjes. Kalun edhe ato 5 ditë që ndajnë malsi. Gjama e burrave, vaji grave, vorrimi, dreka, i nxorën prej sysh lot pa njehun. Tash që kishte kthy në Shkodër, kokër loti si kishte tepru. Miqt shkodran që erdhen me u pjek sa u mor vesh kthimi i tij, e gjejtën disit pa qumë, si me ju pas shtru fatit zi. E me të vërtet, në qytet, i dhnimi ju fashit pak. Vetëm zemra i rrinte në rrydhun, si t'ja shtrëngonte kush në grusht për ditë ma tepër. 2 skena nuk i hiqshin mendsh. Zeka i vdekun shtrin mes otës me çakqir të ri, badhin lidh me një shamit kuqe që ja mulonte biren e plumbit, rrypin e fishekëve të ngjeshun dhe mauzerin në krah. Në fytyrën e zbejt, vllai, edhe në pa lujtësi të deks, runte shenjet e energjisë së tij burrnore. Doda, ore qas e kishte parasysh. Në malsi, qau e shfreu, të shkumit e të ardhunit e gjinës që rante në mort, përgatitjet për vorrim njëherë, e të drekës ma vonë e habite një fije. Detyrët e shumta që një zot shtëpie do të plotësoj në Shqipni në rasat tilla, se lën ta menoj thellë aty për aty mjerimin që e gjeti. Por tash në Shkodër, Doda lypte lotin që nuk i dilte ma prej kokërdhokëve të thamë. Kish fillunete një luftë për mrendshme, mendime shumë ma të dërmushme se vaji piklushëm i ditëve të para. Kujtimi i Zekës së vdekun e mushte me një mallgjim të ranë dhe e bante me fshanër net pa gjumë. Por jo vetëm kjo dhimbje, edhe një tjetër gjë ja therte, ja turbulonte, ja grinte shpirtin, shikimit atit në ato ditë zeza. Plaku ndaj afër votre, të i prit miq e dashamir, niste cigare mas cigareje, pa qel goj. Cirk lotësh s'kish qit prej synit. As kur ja prun lajmin e kopshëm, as kur ja bartën të shtëpia trupin e rrezikësiut, as kur burrat e vajtojnë të rrah gjoksin me grushta, as kur erdhprifti me amar të birin për gjithmonë. Pinte kafe e duhan, të i fshahove hove, i mbyllu në një farë heshtje të pakuptueshme. Ajo heshtje të razonte Dodën dhe rrethonte si një mjegull verbuse që s'len me pa humnerën e hapun para vetes. Plaku ja ngulte syt, mësa i sillej nëpër shtëpi. Ai shikim 2-3 herë ja naloi vajin në fytyrë. Dallonte në te, si një shej kundërshtimi një shprehje pak naqësie, dhe i bante 1000 pyetje vetes. Ku ishte faji i tij në atë vrasje të papritun? Si kishte mujt ai me mbrojt Zekën prej s'largu? Çka donte? Çka kërkonte jati? Plaku nuk qelte gojë, por e niqte gjithkah me atë shikim enigmatik. I mërzitur nga ajo heshtje plot kundërshtim dhe nga vaji i ankimi pareshtu një grave, ai të 5 ditën mramje para se mu çu sofra tha: "Nesër do të ulem se më maron leja." Nana nisi me vajtu. Qyqja unë si po mes pa djem të votra, njanin që e pata si lis me dek, marzoj pushka ma mulloj dhe ujzi, tjetri po më largohet të elon plakun pakra,
E motrat pa pështetje, kërcuna unë, kërcuna. Motrat gjëmonin me të madhe. Atë bot, apa kishte qelë goj për të parën herë, të ju ba grave me zati dhënushëm. Shukat një heju raft plasja fytit. Doda një nevojen me shtu. Detyra më lyp në Shkodër, mos me shku mund të më heqen prej punet. Dhe i ati me e gërsim shtoj. Po edhe me të hek, apo noshta menon se kemi nevojë për ata 3 Napolona që po na çan muj? Mos të kjofshim falemners, mund t'jetojmë edhe pa ta shëqër. Doda po u fy përgjegji. Mirë ap, po shkolla është një bërë që do të kryhet. Plaku kishte hesht, kishte thith me forcë tymin e cigares e kishte thanë mas një cope. A i bërç që po thu, mos të bëj me qitë mas shpine një bërç ma të madh që ke. Doda mori vesht, ashtu në për te ku donte me dali ati dhe uli kryt. Plaku kishte viju. Atë krathatin e kam pas shtyllë në shpi, më ka rujgjan e gjallë, më ka punu tokt, mi ka prit miqt mas mirit, e vejt tash jam plak, e s'mund të lozvenit. Këtu Doda s'kish mujt me doru pa i nërhyn fjalë. Don me thonë që me nej këtu për me kry punët që bante e urpremi, apo e mora dhe shkeq? Plaku s'foli atëherë, e Doda vjoj të ju nxej. A e menon në i fija apë, mas 20 vjeç që rrinë për shkolla, t'u zane t'u mësu, ajo s'asht ma jetë për mu? Apo do noshta që t'bahem pra dhe gazi dheut? Plaku ja priti mërzitshëm, por pa më lef në za. Sa shqenë biro shkolla për ne, bona gabim të malë kur të lëshova me shku, qysha dit, ti s'je ma jemi. Këto fjale zbutën Dodën, ap, me më dëgju mu, uletin Shkodër me ton gjinën e shpis, atje jemi ma rahat. Plaku t'u një kryt, ma ne e qoj për pjet në shej mohimi, tha. Mirë, shko hullamart kjoft, por një amanet du me talan. Në mës të pas të zhburnu krejt shkolla, mos e le pa krya të bërë që ke, dhe s'kishte qelë ma goj. Ishte nëry për sëri në heshtjen e ma pashme, të jengull prap në të shikimin enigmatik që i depërton të deri në zemër si shigjejt e mprejt. Plaku, ndoshta kërkon të hetoj në ftyrën e ti gjaste në një veprimit ardhshëm. Kujtimi ati shikimi, as në Shkodër se linte Dodën me myllë synaten. Kishte këthyn detyr, por orë të mësimit që përpara ishin gzim për te, tashti ju dukshin të gjatat mërzitshme. Në od librat rinin byll, te nusha, në një javë në dit, kishte qenë vetëm 2 herë. Jeta më pashme i duke e largët, gati si e huj, si me pas jetu dikush tjetër e jo a i vetë. Trupi i zekës ishte shtri në mes të ditëve të kalume e ditëve të ardhshme, si kur një pen që as një forcë njerëzore nuk mund të therë. Diçka zgjohej në shpirt të ti, diçka që deri atë ditë kishte fjejt në fundet e erta të panërgjegjes. Por një ditë, të i pa plokshtin e amt në të cilën kishra, një shkull me energjie i gufoj prej së mrendshmit dhe ndrojnë drejtimin e mendimeve. Para njeu një rrezik të pa njohun që i varej mi kry dhe që kishte origjinën e te. Mlodhi forcat e vullnetit të shpërndam për t'i ba ball. Nisi me avu mendjen mësimeve, kapi ndor librat, u përzjen shoqni, vendosi mos me menu mami çka ndodhi. Erdhi t'u ja kushtu gjithë fuqit menore veprës që po përgatiste, librit të leximit, ku prirjet e mira të shqiptarve do të forconin dhe të këqija do të stigmatizonin. E zu të shkoj te nusha për gjithë masdite, si për para. U duk si me pas këthy në drejtimin shpirtnor të zakonshëm. Por një njeri nuk u rrejt. Një njeri e njeu pa dit me kallëzu si e pse, dhe pa mujt me ba gja për të analu duhin për pise që afrohej, nusha. Në lëvizjet pejzave të ftyrës ti, në kumbim të zanit, në heshtjet pa prituna, në nervozitet të durve, në shkëlqim dhe në të fikun të çuditshëm të syvet, nër 100 në shtrasha që vetëm një sy dashnor heton, ajo pa të shkrume dënimin e fatbarësisë së tyne.
Miku malsor kishte arte Doda. Yt ata shnoshe mirë, po mërzitshëm sa ta lypish. Nuk del mas në bërtë shpis. Ka ngull një aty në votër e slot. Qysh se ki shkuti, zdija i ka fola si ka fol 10 fjalë gjisejt. Qka ka me i ba unë mërmërk? Po ta thama qik, tanë bajraku flet për ty. Doda u tund ka ri. Diçka desht me qitë prej gojet, por e ka përdini. Fejtejt, vazhdoj malsori, nuk ruhen as i fije. Një pun kësi sojin male tona pasha zotin s'ka nol deri mësot. Vrite djali e gjaksin adele na banqef. Levron arte veta, lëshon dhend në kulos, pa i hy therë në kam. Po të kalzoj plaku të vdes shpejt prej dhnimit. Po, gjëndërmeri, a ka në to ana? Malsori hapi syti që diton. Një shprehje talljeje ju përshku si vetima në për ta. Bani. Gjendarmeria? Po qka ka me i ba? Sa merr me u afru, fejtajve u shkon haberit e shpia, e gjaksi largohet një sahat rrugën e përmal. Ulet prap, por sa kalon. Ashtu i ba kokrën e qefit. Ka nesh. Doda kërcej. More ty ta mu shmendja vërtet, se nuk mban gjaku pare. Se la për likshti, por jo, jam kundra këtyne punëve. Kishte me qenë turp me ahy një punë ka qët eger, unë, mësus. Malsori kishte ardhë për një qëllim, të cili donte me i dalë në skaj me mjeshtri. Pranej, kapej për çdo fjalë që mund të ndihmonte. Tamam, e di edhe unë, që ti vetë s'munesh me qitë pushk e me u fik. Jenë punë të mirë, shqyqër, e kishte me qenë gjynah me e bjerë. Por, i gjine qarja gjithë shkaje. Si, fol, e nxiti Doda pa dorim. Fjala e moqme thot, parja e bardh për ditë zez. Nda qti, malsori fliste dredhushëm, dyshas, a me hy a mos me hy në thalp të bisedës. Por Doda bërtiti, gati si tu i kërcnu. More fol po të tham. Atëherë, malsori foli shpejt e shpejt dhe pa shiku në sy. Pare qarje, nda qti ta gjej unë njeriun që për 50 Napolona e shpraz një push ku dush. Doda u qunë kam me hovë. Shiko Mark, tha, mos ma mësy ma deren për këso fjalsh, se pasha zotin prishe me ty. Malsori u ngrit edhe aj dhe ju përgjigj i dhnushëm. Mu, yt atë më ka qu për më këtë punë. Por me ju që i thoni vetes njërës dishëm s'flitet, sa për mu, dreqim hangërt nuk kujdesof shama, erzi yt ashtë kë. Unë, për vete, s'kam lën gjak pa marrë deri në ditë sotit. Mirë meq. Shkoj të e lanë Doden në një talaz mëndimesh të turbullume. Për me ik luftimi të rejpt të përbrendshëm, mori kapelen e doli me ba 2 hapa dhe me kërku në një shok që t'ja tres pak mërzin. Para kishës e frejtënve, ndeshin e dom Shtjefnin, famullitarin e vendit të ti. O, don Shtjefen, sa mirë që ju nesha. Ka po jamani? Deri në Arqipeshgvi. Mjep një lejen t'ju përcjell një grim. Ilshoj të djanghtën dhe unis me te. Vizat e fytyrës së ati prifti të gjatë ishin plot energji. Ecte me një hap ushtarak, të i qu për pjejt gjojnt në të econ si njerëzit e vaditon me shtektu maleve. Mustakët i shkonin vesh me vesh, por shikimi që e kishtet amël e të kullut si një shikim foshnje e të pafajshme e zbuste disi për shtypjen e egrë që bante në të parin qast a i minister i viganshëm i Zotit. Don Shtjefen, mas i pata baftin me ju nesh, du me ju dha një trazim për kur të ngjitenin famulli. Qka të kesh qef? Mi folni dom Shtjefem të atë që ma helmatisi jeten. Kërkon prej meje sene që s'duhen as përmen. Prifti, me një zoj indiferent që e bani mu përqef Doden, pyti. Pse? Qka thot? Ton Bajraku e përqapte punën e mësusit. A ishte e munën që prifti mos dinte kur gja? Sigurisht jo. Po atëherë, pse shtihej ashtu? Doda përgjegji. Don me mshty
Jam e qitë pushk me dorë teme për gjak dzeks, jam e gjetë në kanë tjetër me pare. Don Shtjefni ja preu fjalen. Mos i ven faj, ashtë plak, nuk duhet me i dhnu tash në pleqni, sidomos mas rreziko që e ka gjetë. Unë s'jam të i ba kur gja, Don Shtjefen, që me i dhnu. Nuk e besoj se thot kush për mu që si kry detyrët e mia ndaj familjes. Zotnia juj, ma mirë se gjithë e dini se çka kam ba e çka baj gjithnjë për gjën të mi. E di, por ti mos u mërzit për fjalë që ndhen. Ashtë mentaliteti i vendit që i shkakton. Ai mentalitet duhet thy. Prifti e shikoj me syt amel që qeshnin të qitë shkëndijat imta. Tash qina vjeq na me shtaria punojmë normale, por sa shqen pun me e thy. Del nga dal me kohë në treja që kanë ardhë, diçka do të bëhet. Që, ty pa e zamë, shkolla të ka zbut zemrën dhe të ka pru në gjendje shpirtnore që me çmu bukurinë për dëllimit. Doda se la me viju. Një dhnim i fort i binte te buza, fjalt ashpra, pa dit asaj psehin. Tha, nuk di a më ka zbut, apo më ka e gërsu shkolla. S'ntutet syni me qitë pushk, edhe aq sa me non dikush. Sa për pun të bëme prej me shtaris nërmale, s'jam i një menimit me zotnin tuj. Sa shtë provu me zedhin e nevojshëm, se me qenë diçka ma tepër ishte ba deri tash. Famulitari vrani vetullat e trasha. Na kemi punu e punojmë gjithnjë. Shumë gjache me nërmjetësin ton pajtohen për gjithë vjetë. Rehen fort e këtu prifti e mshoj fjallën. Ata që menojnë se zakoni gjakmarrjes ishte zhduk, po të ishte kujdesu kleri pak ma tepër. Dëshirin e shpagimit e kemi në gjak të gjithë na shqiptarët e vonë ka me na u hjek. Dodës i kërcyn dreqnit. E di, tamam ashtë si thot zotnia juj. Më kanë kallzu se edhe një i peshk shqiptar, sa i ardhlajmi se ju mor gjakujt vllau të vram, hapi dritoren e i peshkvis dhe ja dha 6 herë revole jashtë prej gzimit. Prifti u ndal në mes të rrugës dhe usull i dhnushëm ka mësuesi. Amelsia i ishte zhduk prej syve që shkëlqenin në një shprehje kërcënimi e përbuzjeje. Tha me za nërtham. Unë s'di gja për këso punsh, por edhe t'ishte e vërtet, ai e mzoti ka atenuatat e veta. Gjaku u izbahet lumë zotni loci. Jemi shqiptar, e punon influenca e rrethit mine. Heshti, uli qërpikt një qas, kur i ngriti rishtas, i kish këthy nërsy amelësia zakonshme. Vyë rrugën e bisedën bashk. E vërteta ashtë se fia jon mështetet mi parimet amlat mëshirës. Gzimin ma të gjallë e njen njeriu kur falan mikun ma të malë, shi njat herë që mundet me i badam. Krishti në mëson me shu në vetvete valë të mënis dhe me lan me gufulirisht krojet e kullotat butësis. Foli prifti, ty përdor frazat lullzume që o dukshin matë për shtatuna përveç të mësusit, por kë nuk e dëgjonte. Gjaku kishte nis me i vlu iftas në përdeje. Një mendim e tërbonte. Më kujtojnë të lik, menojnë se e la prej friget e jo prej bindjeve që kam. Para arqipeshkvis, Dom Shtjefni të i marrë dorën bani. Kam me fol unë me të atë. Mos ki ka sa vetë, shpresoj se nuk ka me trazuma. Doda nuk u përgjeq as mirë as keq, por unda ftohtas prej ti të i tru për mrena, atë të dndeshon dhe mendimin që e shtyni të flas me priftin. Një njësi pas sigurimi që përpara kishte qit pak sa hove kryt nga fundi nërgjegjes, tash t'i zhvillohej, shtohej, ngjitej në shpirtin e pezmatum. Mitryes të shkrimit, mullu me turra librash, me tefter të shpërndam andaj kënej, me flet e letrat shkaravituna ku vepra letrare kishnis me lind, portreti nushës lëshon të dritën e një nënqeshje të anshme. Por sytë e amël, busta dhe rushme nuk ftonin ma dode në pun me fuqin misteriozet dikushme. Maja e penës kishte vunë rëshk. Fraza në reshtin e fundit
kishte mejt për gjysmë. Doda shtrinë një nejse me bryla, qiste tym duhani prej goje dhe tym mendimesh prej kreje. Vërtejt, të i përmlell gjithë forcat e vullnetit, kishte mrit me avu menin detyrs e me i kry punë të shkollë si përpara. Ma tepër, veç s'mund bante. Por sa qorton të hartimet e të nesërmes, humte në një gjysmë gjumi të ranë, ku njësit e idejt ju shkatronin në një kaos të turbullt. Atë ditë, kujtimet hershme të vona vinin t'u jembulu. Nxirë të dhënt me kullot në përmale, e s'njihte tjetër gzim, veç me i ra fyllit ma mirë se barit moshatar. A që fatlume apo fatzejs për te ajo dit, që një frat i ri, me sy plot drit inteligence, ta marri e ta uli në Shkodër me ngjit në shkollë. Vjetin e parë, madhi për shtëpi e për male e kapte aq fort, sa 2 a 3 herë kishte dasht me ikun nga konvikti. Ma ne u mësu me avu menën shkollës. Ajo që e shtyni me nejt ore mi libra, si shte spari dëshiri i dijes, sa sejdre e krenia. Nuk donte me u duk ma i trash se shok qytetas. Kështu, që me zel të fort e me sqotësit natyrshme dilte gjithmonë nërmat partë. Në shkollat mesme pastaj, që noq jashta Shqipnije, në një qytet të madh të Evropës, mendimet e tij morën një drejtim më të caktuar. Mësa me shumica nxënësve shqiptar tjerë, habiteshin mas qefeve, ai studionte, lexonte, i shtym nga një etje e pa shumë me ditunie. E këtë herë, si shma dëshirë krenar, me ka përcy shokt për një nevoje madhe qartësie e përmrendshme. Terri grumullum mas 100 vjeç pa dije, nër trut e fisit prej cilit rrilte, dote me ba qëndrejs në menjen e ti, e me nalu hovin nga dhnyus të dritës që vinte shkulma. Por edhe kurreshtja madhe para fenomeneve natyrore, që kishte nguc një varg të gjatë ejtën të pagdhenun, ishte përmrend gjithënte. Fakti është që ai qelte shtek vetes ka kroni shkencave me një entuziazëm luftarak, si me pas një armik me mujt për brenda në shpirt. Me sa gëzim të gjallë mushte fitimi ndonjë ligje shkencore të vështirë që hapte panorama të reja para synit të mendjes tij, të rrëzu e dërmu para gjykimet e pa trashëgume në vegjli. Donte me pa qartë në vetvete e jashta vetes. Kjo përpjekje metodike për ta zgjanu rrethin e dijes rreth menës vet, e pajisi në krye të disa vjetve me një kulturë organike të rrallë në shqiptar. E kur u kthye në Shqipni, zuni me një herë vend të parë në rrallën e kolegëve. Këta e nderonin, por nuk e pëlqenin fort. Ishte tepër ndryshe prej tyne. Ata e qunin pedant, e me të vërtetë. Edhe në fjalët e tij, në fije të holla të arsyetimeve që bante, ndjehej Torvatonit me të ndriçu një argument deri në fund me intime të panjihuna, me analizë të mprejt që lodhte mendjen e në gjusëve shqiptar, të cilët preferonin sintezat e shkëlqyeshme. Mas kthimit në atë dhej, kontaktet e shpeshta me klasë të ndryshme të popullit, konstatimi i padijes së mëndershme që ka përthejnë të mend të shumicës, dëshiri që me i vlej disi vendit vetë, e ban me dal prej asaj kulle fildishi ku e kishin ndry studimet e gjata. U orientu dhe i vuni vetes një qëllim, me studiu me dashunie me kujdes psikën shqiptare për me gjetë manajmjetet më të shpejta të qytetnimit. E kishte nis me ba diagnozën e smundjeve të shpirtit shqiptar për me zgjell ma vonë mjekimet më të fuqishme. Donte shumë punë me ba, por Doda u shkun nga kujtime që e kishin rrethu. Të uqu me marrë një zigare tjetër mbi tryez, i shkun syt tek portreti së dashunës, e kapi dhe nejtu e kundru për mallshëm. E merrte gazi kur mendonte se gjatë vjetëve shkollore në Shqipni edhe për jashta kishte qenë anmik i femnave. Femnat aso kohe ju dukshin gjana luksi, lojna kalamajsht të kushtueshme që habisnin mendjen dhe u vjedhin kohë studimeve. Kush e kishte thanë se një fytyrë elmut me 2 sy të mëdhej plot rreze ëndrash do ta banin me nrru krye kput mendimin? Drita e amele dashunisë së nushës kishte pru qetësinë më të gjallë në shpirtin e tij. Tashti,
Shifte se dashunia vërtet nuk e pengon punën, po shton zellin e saj. Ajo fytyrë përpara me tryez e nxiste me i dal kundra paragjykimeve të shtremta të botës, mentalitetit të egër që shtynte njerëzit me i zhyt durt në gjak për një keqkuptim të njësisë së nderit. Matrim njësht me mujt shkaqet e këqija të gjakut e me hyp sy përgjykimeve të pagabueshme të ambientit për me nëgju zanet e kulluta të ndërgjegjes se sa me vra një njeri. Hodhe një shikim mbi fletë të bardha që pritnin rreshtat e shkrimit të tij si vetim, ju përshkru nërmend një shprehje e gazmueshme. Ndoshta, mi këtë libër leximi që unë jam të i përpilu, do të nxan dikur edhe në djali em. U ul në tryez, kapi penën, mblodhi letrat e shpërdame, i rendoi dhe u vu me shkru, i shpejt në mendime, i lehtë në shprehje, çmoskur. Faqet i ndiqnin njëna tjetrën pa pushu, të frymëzume nga bukuria e shikimit të nushës. Pa prit, dora u ndal, pena u përplas me idhnim në tryez, letrat fluturun të u shpërnda. Dodës i kishin shku syt te portreti i Zekës në mur, që e zoja shtëpis si mas zakonit të Shkodrës kishte mulu me paft zez. U ngrit me turr dhe hoqi paften. Zeka vesh me çakqir, shtrëngu në rrypt fishekëve, me pushk brikrahit të djath, ja nguli për i fotografisë syt, ku shkëlqente trimnia ati fisnike. Doda qoj dorën të tamthat që po i pëlcisnin srahuni. Unë e di çka kishe menuti për mu mori shkreti Zek. Ti kishe menu se unë s'hy me ta marrë gjakon për mos me hum nushen, punën që kam, estimën që rrethon. E këte, ti kishe me njeh likshti, në vend tem për mu ti kishe ba namin e di, se la për likshti Zek, ja, as për nushen, as për dhimjet pozicës, por s'du me pas në balë zhigun e kriminelave. Ty kjo pun kishte me t'ba me qesh e di, por me i pas knoti librat që unë knovëm, me pas jetuti nër vene ku unë jetova. Por ja, noshta dhe atëherti për mu, kishe qejt pushk deri tash. A i mjente se fort imta kishe nis me i lviz në përgulfat gjakut, me u ajun e me umbi. A i shifte, si në për një vegim trofejshëm, se po ju lkunshin themelet e kulturës të qituna me një troll të pasigurt, të brejtun për rrymave të hofshme të influencave stërgjyshore. Durt pa dukshme e kapnin për mrapa dhe ngrehnin ka ersina. Durt e ersinës shqimen në nqeshjen e portretit të së dashunës dhe ja rrethun të pamit me tisa të zes. Në thellësi të ndërgjegjes, aty ku flejnë prirjet e rrezikshme dhe mendimet e përzanuna prej arsyes, një instinkt nisi me u zgju dhe me u ngjit, ka drita e kuptimit në gjas të një gjarpni të mëndershëm që kacavaret dal nga dal në përgur të një pusi mush me terr, e qet i papritun kryt, fishkëllus për mi grykën e nëritshme. Jo Zek, mos ma kërko prej meje. Ma mirë është me vra veten. Qytetnimi, lillësat forta që e sigurojnë anijen për breg, larg valvitjes së rrejpt të një detit furishëm. Por vjen vala dhe lkund anijen me tërbim për pis dhe lillësat nisin me u likshtu. Qartësia shpirtnore, rrejze fafuritshme që dërsh ar e shkëndia t'ylberta mi kafshë sene të jetës përditshme, të e ba mat amel. Por ret zeza dalin e dehen, anë për anë e rrezja zen me u dridh, me u zbej e me u shu. Njashtu ashtë Shqipnia, ju ban se po don me i lujt mendja, thiri trem shëmzojën e shpis që ja befi të nga. Sa hynja ju mren, Doda erdhën vete me njëherë e tha me zat qetun, të i fshi djersen e ftohtë që ja mulon të balin. Ma gjej dike që të vrapoj deri në konvikt me i thonë drejtorit se sot mas dite nuk mund të bëj shkollë, më dhem kryt. E mori shkopin, kapelen dhe doli të shkoj me gjetë shpëtim të knusha.